Një moshkull që s'është i zoti me i dol grus vet hak, s'bën me kriju familje. Boll e dyshimtë jam. Mos më ke qitë naj sen. Me nënën tonde që ka për me jetë këtu. Lume, mos e përmen mo nënën teme. Ha, bre tof. S'di qysh muj me pa edhe një herë nuse atë qikë. Se po tutna pi bo vaki apet, çka i ka bo vaki te Rinuri. Ta garantoj që kush mo me dorë s'ka me guxu me prek qikën tonë. Venera? Se... Motër, ti a? Po, vallaj unë vetë. Se mora telefonin e Ortës se jemi më ka met pa bateri. Po për qëta djali jem duhet me shku bashkë, unë edhe ti. Po mirë mor babë po. Me Rinurin a ka kuptim me fol mo. Tash e kena pa dhe vetë si. Ai as nuk ka që ta mbrun grun e vet, as nuk ka që ta nal nanën. Ti, a nuk e pa të arsyeshme me më thirrë, me më thonë nanë, ka ardhë Miranda. A punë e vogël po duket, a? Veç me ditë se cili venin ku e keni. Me ardhë edhe Luani në shpi, e me ju pa si djem, e mos mo mu mshef si fëmija. Ah, tash po del që ty s'po t'intereson veç Venera, a? Nashta pak ma Shumë se sa që jam tu dashur me pranu. Thirra me të kallxu që prej sodit, kjo shpi nuk është hotel, as shpi e pushimeve, prej sodit ki me punu qysh duhet. Se nuk bëhet jetë në këtë shpi veç me hongër edhe me flejt. Zoti të faltë moj Lume. Se vallaj unë s'po maj ma. Jo, orë, s'jam tu fol pa lidhje. S'ki nevojë me ngosu mu. Qe fot? Fotot e një shoki tem. Jo, jo, kjo s'është e vërtetë. Nuk është Iliri ky.